gjithë që nuk e dini se çfarë të bëni me jetën tuaj, të paktën për këtë javë nuk keni justifikime, se kemi natën e bardhë para, vjen dhe muaj dhjetor, muaj ku të gjithë duhet të jemi më të mirë, edhe pse nuk e bëjmë, por kjo është tjetër muhabet, të cilin nuk do e bëjmë këtu. Gjithsesi, kjo është agjenda javës tuaj, unë jam ready dhe të zbulojmë bashkë se cilat janë evente që nuk duhen humbur për këtë javë. Për të gjithë adhuruesit e muzikës elektronike, ka një super event këtu në Tiranë, pikërisht në pallatin Aslan Rusi. Kështu që në datën 28 nëntor, ditën e martë, duhet të shkoni me se s'bën atje dhe të dëgjoni një nga DJ-t më të mirë me famë ndërkombëtare, i cili quhet Butch. Por ai nuk do të jetë vetëm në këtë event. Gjithashtu do të jenë edhe DJ lokal, të cilët do të suportojnë atë. Do të jetë Çuç, Lek nga Kosova, Mr. Cool, i cili nuk ka nevojë për shumë prezantime, edhe Tatu, i cili gjithashtu është një nga DJ-t më të vjetër në Shqipëri. Kështu që, nëse jeni fans të muzikës elektronike dhe nuk është se keni shumë që promujon në natën së bardh, një ditë para keni mundësinë që të shkoni në një super event. Kinema Cineplex ka 7 sala të ndryshme kinemaje ku ju mund të ndiqni filma në çdo orar të ditës dhe çdo film që ju keni dëshirë. Në sallat e saj tani shfaqen filmat Daddy's Home 2, Coco, Justice League, Murder on the Orient Express, A Bad Mom's Christmas, Suburbicon, Thor Ragnarok dhe Happy Family. Siç shumë nga ju mund të dinë, në sheshin Skënderbej do të festohet Nata e Bardhë dhe ky është një event i organizuar nga bashkia. Në datën 29 nëntor, bashkia Tiranës ka ftuar në Tiranë Emily Sante, e cila është një këngëtare me famë ndërkombëtare, por ajo nuk do të jetë vetëm në këtë koncert, do të ketë edhe shumë këngëtarë shqiptarë, siç mund të jetë Alvar Ramosaj, Kamila Falaj, edhe shumë të tjerë. Kështu që nëse doni rrëmuj për ditën e Natës së Bardhë, ditën e Natës Gjithsesi, nëse doni pak rrëmuj, bëni mirë që të shkoni në sheshin Skënderbej dhe kudo tjetër në çdo vend të Tiranës, pasi çdo gjë do të jetë hapur për atë natë, kështu që shkoni dhe harboni. Kinema Millennium gjithmonë suporton prodhimet shqiptare dhe ditën e njëjtë në datën 30 nëntor në Millennium bërin filmi më i fundit nga regjisori Fatmir Koçi, Elvis Walks Home. Por gjithashtu keni edhe shumë filma të tjerë që ju mund të ndiqni në Kinema Millennium pa u larguar fare nga Tirana. Mund të ndiqni filmin Coco, Olaf's Frozen Adventure, i cili është vetëm 20 minuta, Justice League dhe Bad Mom's Christmas. Kështu që nëse keni nevojë për pak kinema, bëni mirë që të shkoni në Kinema Millennium. Këto ishin eventet që nuk duheshin humbur për këtë javë, ju vazhdoni dhe ndiqni InTV. Kalofshi mirë.